Tuo împărritire numrit divorțeve. Si pas statistica avem bine 1000 divorțe, janë divorțu vetëm gjatë 8 muajve të fundit në Kosovë. Kjo për shkaqet ndryshme, për arsye ndryshme, po njëra ndër kryesore që pëcilsohet është edhe tradhtia, por pastaj hyn edhe shkaqet ekonomike, tensionet familjare dhe shumë çka tjetër. Që që thashe dhe më parë, për diskutu për këtë pjesë në një lidhje direkte, e kemi zonjën Femije Gashi, bytyqe avokate, si dhe Petri Thaçin, psikolog, si dhe Artën që e kemi në studio. Arta, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Knaqësi që jemi bashkë. Gjithashtu. Si dhe tash i kemi po i shohim edhe përmes lidhjes direkte edhe zonjën Femije dhe Petritin. Mirë mëngjesi. Knaqësi që jemi bashkë dhe faleminderit për kohën. Mirë mëngjesi. Një numër gogja i madh për 8 muaj, zonja Femije, po e nisi me juve, sepse po besoj që përballin me këto raste shumë shpesh gjatë seancave, gjatë kohës, gjatë klientëve dhe shumë çka tjetër. Pse mendon që është kaq në rritje numri i divorceve gjatë këtyre 8 muajve? Kjo edhe nëse e krahasojmë me vitet e ardhshme, është një numër më i madh se sa ndoshta ka ndodhur gjatë krejt vitit komplet. Këto statistika nuk i kam unë si avokate, por fakti që sot është studio 3, ku në shkoj edhe thirëm këzirësi, dëshmon që rritja e zgjidhjeve të martesës unë mund të quaj alarmante, për arsye se interesi i shoqërisë është që familjet të jenë të bashkuara e jo të ndora. Me gjithate, muaji korrik edhe muaji gusht është një farë muaji ku gjyqtarët, do më thonë, zakonisht i kanë planifiku me lëndën 6 mujorin e parë, kurse nga muaji shtator veç fillon caktimi i lëndëve tjera në 6 mujorin e dytë, kështu që edhe mund ka rastisur, për shumë të prantën i kam pas 2 seanca për zgjidhje të martesës që asnjëherë në karrierën tem nuk më ka ndodhur. Dhe gjykata, do më thonë, këtyre rasteve ju jep prioritet, për arsye se kur fillon, do më thonë, konfliktin ndërmartesor, në atë kuptim mos tjetohet me tutje, atëherë më njëherë vihet në pyetje stabiliteti i fëmijëve, edhe në këtë drejtim gjykata është e vëmendshme, për arsye se zakonisht kjo shkon pa kohë. Do me thonë, fillon zgjedhja martesës, me këtë fillon besimi i fëmijëve, mandej është çështja e lejimit kontakteve, çështja mbajtjes financiare e të tjerë. Unë mendoj se kjo rritje aq e madhe sipas statistika që ju i referuat ka ndodhur për arsye pa doshtanoj, për arsye se jam avokate dhe zyra ime është e hapur për të gjitha kategoritë e personave që kanë nevojë për përkraje ligjore, mirë po mendoj që ndër arsyet është se më ka ndryshue mentaliteti. Femrat, në këtë rast, jo që pranoj, po është e vërtet, jenë tani më të ngrituna. Ka ndryshue edhe ajo thyrja, kur thashe mentalitetin, sepse për para, nëse është ndo një grua dhe një burë, zakonisht ka qenë pak, nëse mund them, tem diskutimi edhe rrethet, duke bërë ata vetë gjithësin, se për shka që shtek, ndërsa edhe thash, edhe kjo ka ndryshu, kështu që në fund fundit edhe mendoj është edhe më mirë që zgjidhjet një martesë, sepse të jetohet një martesë të dhënshme, aty ku mund të ketë pasuja ajo dhunë edhe ajo paknacie prindve të fëmijët e tyre. Po, këto statistika që thash janë pikërisht nga Agjencia Statistikave në Kosovë, edhe ti e përmende që janë alarmante. Edhe përmende që edhe asnjëherë në karrierën tënde nuk të karon mbase me i pas brenda dy divorce. E raport ka qenë të premten e kalume, dhe më thamë. Edhe njëna kaloj me marveshje, marveshje për arsye se nuk ishin fëmijë, edhe për kundër faktin që burri kishte kundërshtu ma heret, mirë po adit edhe natyrisht trupi gjykus përbëhet për gjyqtarit profesional dhe gjyqtarve porot. Edhe ata janë, dhe më thonë, ata që edhe ndihmojnë palët për të tregu se kur nuk ka fëmijë, dhe më thonë, rastet janë më të lehta për të zgjidhur, po problemi zakonisht ndodhet te fëmijët për shkak se të dy prindrit, që është normale, luftojnë për të marrë fëmijët e tyre, gjithë së cili për vete, kështu që na drejtim pala e cila nuk pat fëmijë, ajo vetëm më një herë pranoi pala, në këtë rast burri e pranoi zgjidhjen e martesës, ndërsa te rasti tjetër ku patën fëmijë sipas ligjit, në gjykata do me thonë e ma një seancë fillestore, përgatitore, mandej kur ka fëmijë parashihet që lënda që kanë në ndërmjetësim, në këtë mënyrë që t'ju lecohet gjykatave, do me thonë ngarkesat i mëdha dhe në rast kemi shumë raste që të ndërmjetësusi zgjidhen këto situata tjera. Të ndërmjetësusi lënda qohet gjithmonë kur ka fëmijë, për shkak se aty vendoset lidhur me besimin e fëmijëve, vendoset lidhur me kontakte, lidhur me mbajtjen financiare e të tjera.
po. Petret, si e shëni ju këto? Të karoa që në basën seancat e tua me u përbol me temat tila që qiftët vinë dhe të konsultohen për shkak që ndoshta mës me oar deri tek pika e divorcit ose në base edhe marveshjeve të tjera? Pa dyshim, Dilara, ne në punën tonë, do më dhënë në përdiqëshmëri, kemi trajtime psikoterapeutike edhe të problematikave që janë në mes të partnerve të martuar ose në mes të partnerve që janë në bashkëjetesë, të cilët kalojnë për kriza të ndryshme, emocionale dhe të marrëdhënies së tyre dhe pasaj drejtohen në procesi për me pa a ka vend për shpëtim të asaj marrëdhënies ose për me pa rrugën më të mirë dhe më të mirë që mos më dëmtoj asnjëni kur realisht ata vendosin në u largu prej njëri tjetrit. Unë po tentoj me po në synin tamam psikologjik dhe psikoterapeutik, pra si që përmendi edhe zonja avokate në disa pjesë të shpjegimit të saj, realisht është një ndryshim i konceptit dhe i filozofisë mbi emërtimin e martesës dhe mbi qëllimin e martesës që është kuptu dëri tash dhe si kuptuat tash në shoqërinë tonë, një falloj tendencë më u këthy nga një loj individualiteti, pra tani njerëzit janë më të prirë të shofin nevojat individuale, kërkesat dhe ambicjet individuale se sa nëse mund të quajmë atë të mirën e përbashkët, jo pëse unë përdu me cilësu kështu, por realisht se si është gjiku dëri para pak kosh në shoqërinë tonë. Pra ndaj, ky loj individualiteti, ky loj egocentrizmi në një farforme kur është shumë i rritur dhe kur kalan atë fallaj anarkin e plotësimit të nevojave vetëm personale në kontekstin e martesës, mund të jenë disa shkaqe sociale dhe psikologjike të këtij trendi të ri, të këtij rregullimi të ri social edhe të kësaj hapjes së ri sociale në farforme. Tani, a do ta quajmë alarmante apo nuk do ta quajmë alarmante, edhe ky mund të jetë një term relativ në këtë rrugtimin e ri social në aspektin global, sepse tek fundit shoqëria rregullon veten ashtu që çdo shoqëria më rregullon veten, dhe ndoshta diçka na duket alarmante sot, por dikur ne mund ta përqafojmë siç kemi hasur realisht dhe siç po hasim çdo ditë vlera që po do të më përqafu, qoftë si shkak i ndikimit të kulturave tua, qoftë si shkak i ndikimit të rregullave evropiane apo ta di, dhe pastaj pas një rezistenca pa shkurtot ne shohim që okay, po bin vendin e vet dhe po e zojnë vendin e vet. Në kontekstin pozitiv fjalës, pra a mund të themi që okay, po është rrit një vedije kolektive që më nuk mund të jetohet në një raport i cili të konsumon, i cili gjymton vlerat e tua, që i cili gjymton konstruktin tënd psikologjik, dhe kjo vedije ndoshta ka më mbrojt individin i cili në të kaluarën pra ka qenë prej e kësaj dhunës, prej e abuzimit, prej e torturës, realisht si shkak i këti konceptit të përgjithshëm që martesa është e shenjtë, që martesa është mision, që martesa është moral, që martesën du të arruajmë, të ambrojmë, sepse nëse dalim prej saj, veshën shumë etiketa dhe një ndimit të dështuar në jetën tonë. Prandaj, këto janë disa prej faktorve në shka psikologjit. Nëse nisim me prej asaj që farë ne dëgjojmë, gjithit në zyra tona, pa tjetër që po, aspekti i gjelozis patologike që kanë erë buran si shkak i mënyrës që është vërtet, krijohet marrëdhënia mes dy personave, po kanë erë edhe buran si shkak i problematikave të vetë individit që është gjeloz. Nga njerë po, pa tjetër, aspekti mos besnikrizë dhe si që ata që quajmë në popull tradhia, pra, ndoshta si shkak i qësaj hapjes së gjerë sociale, pra tani kemi realisht prezent shumë të madhe në për rjetët sociale, në për TikTok, në për Snapchat, alternativat dhe mundësit për me u taku dhe me u njoft me persona tri, alternativat për me u lajthit, kënë si fillim, vetëm do bëjmë një flirt vogël dhe pastaj të lidhim emocionalisht, janë shumë atë gjena, janë shumë atë thella, dhe mund të jetë edhe kjo një falloj prej dukurive realisht që e bjen ma shpejt dheri të kë aktet për divorcës e dheri të kë pjesa ndarjes, dhuna pa tjetër, përdorimi alkoholit, përdorimi drogave, humbin kontaktin, humbin kontekstin, humbin vetdijen mbi përgjegjësitë dhe mbi nevojat e përbashkëta dhe padyshim që sjellin deri tek kjo pikë ose deri tek ky proces. Mm-hmm. Arta, e tha edhe Petriti disa prej arsyeve që po ndodhi, cilat mendon që janë disa prej arsyeve kryesore në këtë rast mbase si e sheti këtë pjesë? Cila kish më qenë mbase çat ty të pengon këtë rast? Dilara, nëse flasim so kam qenë maherët që kemi bëha dhe kemi trajtu tema edhe në desk, so kam qenë gazetore, kemi trajtu disa qështje kanë qenë edhe temat e divorcit, gogjat teksuara, po në ato që kemi marrë ne kanë qenë rëfimet e grave që pas divorcit e kanë përjetu gogjarant.
Edhe kjo ka qenë pastaj pjesë ndarjes kujdestaris të fëmijëve, një shqetësim gjë i madh i prindërve i nënave, e që një gjë e tillë ka ndodhur pastaj edhe puna e moshës së fëmijëve. Dhe një temë ndjeshme pastaj edhe rrëfimet e tyre kanë qenë, mund të them, jo të përballueshme ashtu të varësisht nga kushtet financiare. Ka pas nëna që nuk kanë pas kushte financiare dhe rrjedhimisht pastaj kujdestaria ka kaluar tek prindi babai. Pra, dhe një gjë e tillë pastaj është shpirtuar goxha në kompos rast që ka qenë një grua e cila ka dalë anonim me nuk ka dashur, domethënë me dalë me zë dhe me figurë, po. Edhe ka treguar rastin e vet dhe ka qenë një rast goxha i rënd. Ajo ka qenë okay me karrierë të vetën, me punë. Pasi është martuar e ka lënë karrierën e këto krejt. Pastaj ka ardhur puna për mundatë divorci. Kur janë nda, puna e kushteve financiare, edhe gjykata ka vendosur në favor të bashkëshortit të saj, edhe pastaj prindrit të një gjë të tillë me kalimin e kohës është keq për dorë dhe liria që ka pas kënë në vikend mi po, edhe ai ka largu fëmijën, nuk i ka leju, pastaj ka qenë një situatë që është zgjatur goxha shumë edhe në aspektin gjyqësor, por edhe në aspektin moral, pra nuk e kanë lejuas familja e ish bashkëshortit saj me i taku fëmijët dhe ka qenë një rast shumë interesant, po që nuk ka qenë rasti i vetëm. Po, Dilara, unë disha me bo dhe një pytje për zonë avokat, zonë e fëmije, që besoj kove të fund të përmendje dhe ajo të premtën e kaluar, ka pas dy rastet të divorcit. Zonë e fëmije, unë po du me të pytë për ato që cilat kanë qenë, pra, pidim konkretisht rastet kove të fundit, po cilat kanë qenë ato ndoshta përveç tradhtisë që njihet si arsyeja kryesore e divorceve mes çifteve, cilat kanë qenë shkaqet kohëve të fundit, ndoshta si keni pa ju, cilat kanë qenë më të shpesh ato që kanë sill deri tek ndarjet. E përmende ka pas ndarje edhe kur kanë pas fëmijë, zakonisht janë fëmijë ata që mbesin, po mendoj si peng ashtu i divorcit të prindërve. Ligji specifikon cilat shkaqet janë ato të cilat mund të sjellin deri te zgjidhja e martesës. Ndër të parat është çështja e sterilitetit. Për arsye se vetë qëllimi i familjes është që të krijohet për shtimin e familjes, por është shumë interesant praktik shumë pak e gjojmë këtë problem. Për arsye se tash ka ndarë edhe metoda të ndryshme tjera të frytëmimit, mandej edhe ka ndryshuar edhe mendësia, domethënë tash kemi raste por qytet nuk arrin të kenë fëmijë se kanë lumturi të vërtet, ata dha bëjnë adoptime të fëmijëve, dhe me thonë i birsojnë, apo i adaptojnë. Kjo qështja ju në gazetarë për referoni të ratia, si pas ligjit mbi familjen, që është shkelja besnikris martesore, për shkak se në momentin kër lidhet kunora, dhe me thonë punojnë si oficialisë, ju sharon gjitha të drejta dhe detyrimet, dhe me thonë e bashkëshorëve me nëshkrimin e një lloj kontratë martësore, unë e quaj atë. Po. Edhe ndër arsyet është që të qëndroni besnik njëri tjetrit, ta përkrani në çdo moment, në të mirë dhe në të keq të tjerë. Mirë, po kjo është, domethënë, arsye tjera i përmendi dhe Petriti me të tretë janë sëmundjet e ndryshme, edhe pse thash, kur thuhet në të mirë në të keq, nuk kuptohet që kur të bashurti kur smuhet pikërisht një gjinë atëherë më shumë. Po. Por në këtë rast, domethënë, kemi e specifikon edhe ligji, për shembull personat të cilët janë të varur nga alkooli, ata dëmtojnë familje çdo pikpamje, edhe në familje, edhe në pikpamje financiare, edhe në pikpamje emocionale, edhe çrregullimi i familjes, sepse një person i dehur brenda familjes është, domethënë, nuk është i llogaritshëm për çdo çfarë veprimi mund të sjell. Madje janë edhe tash kohëve të fundit është një trend edhe përdorimi i narkotikëve të ndryshëm, të cilët fillojnë nga më ajo që ka efekt më të pakët prej marihuanës në formë cigares edhe përfundojmë deri në, do të thonë, në substancat edhe më të rënda që janë përveç që janë vdekje pruse, ato janë edhe shkaktore të ndarjeve të çifteve. Mandej arsye tjera janë të ndryshme, mos përputhja e karaktereve të tyre, mos marrja obligimit ndaj, do të thonë, ndaj nevojave që ka familja, për shkak se tani më thamë edhe më herën fillim të emisionit ka ndryshuar mendësia. Po. Tani më punojnë edhe gratë, punojnë edhe burrat. Edhe tash është ndryshuar ajo farë mendësia që burri kur vjen ka të drejtë ta marr telekomandën, tash i çoj televizorin, ndërsa gruaja është i obliguar të nxitoj të shporitit të enlarsja e tjerë, për arsye se nëse punuan të dyta ata janë mjaft
dhe me thonën të lodhur edhe do të apërkroj njën një tjetër dhe një mori arsyesh tjera. Me gjithate edhe tash punësimi, kur them thyrja stereotipeve, për arsye se po e morëm shambull më në knoqë këtë fakt, ko shumë në mëngjes grotë të cilat udhtojnë prej fshatrave edhe punojnë qoftë edhe minë bojtëse të shtëpive të ndryshme, qëfar do punë marrin, edhe sa do këtë do që tjetë poga atyne, ja vjep atyne një fuqizim ekonomik. Unë shpesherë në prononcimet e mi, ja thëmë, edhe njëse një euro ti kime logarit, kime marrë mrenda ditës, është një siguri që s'poku ti bukën për vit e blinë. Edhe këto jënë gjithat, do me thonë të cilat e plëcojnë, i plëcojnë asyjet për të ndorë, sepse ligjën bi familjen është ligjën e frymen, ligjën bi familjen e Kosovës është ligjë i harmonizuar me legislacionin europian, edhe ligjë aty thuhet për shkak të mos përputhjeve të karaktereve, për shkak të mos harmonizimit. Kjo shprehje harmonizim ka shumë rëndësi, sepse çdo ditë ato harmonizimin, domethënë e gjejnë mrenda 24 orëve mrenda çiftit bashkëtor, mandej vlen për të potencuar, po i referona praktikës tem, që kam, se nuk është të thonë këtë ato grosa, ata burra, kur vinë zyren time, nuk është të thonë në sekretu në mire me zgjidit e martesë të tyre, ata vinë shpesherë dhe për të konsultu, kemi shumë edhe ndërhyrje në qift, të dy polve, ju vetëm familjes të djalit, shumë është aktive kove të fundit edhe ndërhyrja e nga ona gruas, e kam përmend edhe rastet praktike kur i vinë zyre krejt familja, nuk e lojnë ato me folë, flasin tjerat edhe pse unë i pyti, e sot a kini me shkuin shpijat juve, po, atër pse nuk e leni kjetë vendos me shpijtjene vetë, me mendjen e vetë, për arsye se mu më kanë kuptu gjatë prononcime fëtimia, si kur unë jam kundër zgjidhjeve të martesës, për kundër zgjidhjeve, unë jam pro zgjidhjeve të martesës aty ku shkon, për arsye se praktika gjyqësore ka tregu që mande edhe dhe me thonën prifatorje kam përfunduar rastet si domos te gratë, po që është ja që nëse ka mundësi të riparuar marrëdhënien ndërfamiliare për pak mos të, dhe me thonë, mos të ndohen, për shkak se vetë martesa jo ka kriza, mirë po ashtë, për shkak se unë me ndoj ashtu, e vëllërsuj shikus, pikrisht problemi fillon kur në bod në zhidhja martesës ndarja, plasëm gjithë mund kur ka fmi. Do asha mund? Ajo është me pakta. Për arsye se fmit, tash imbeten bar njonit prind, edhe ajo bari për cilë, do me thonë, gjithë jetën, ma ndej si do mos nëse nonat i marin, sepse nonat non jën vetë, do me thonë, po e kuptoj, do me thonë, reagimin e tyre, dhe nëse nonat i marin fmit, ato ma ndej jënë të obligume që ti rrisin, edhe ata fmit të cilët do të rriten i dit, ende kanë mëndësin që nonat do tjetë me gjithë kusht në një farmyre kurban i tyne, kështë që ato në këtë rast jënë më të më humset. Përshkak se këtë fatin e jetës duhet me lidh me ata fmi, do është duhet të ndryshëm e nësia dhe këto, përshamu në shtetet përëndimore e marrin këtë normale, mas një kohë që nona filloj rrugën e vetë asë gjithë dikend, por të nam duke të ende nuk o të kalu kjo. Përshkë kemë në vetë, edhe diçka të përmendi, sepse edhe dje kam qenë televizionin Klal edhe në koha vizion, edhe më kanë shkru shumë, ose kanë po emisionin, nështë edhe mas emisionit juaj, kanalit dhe do të reagoj, që është ja është të kure ki një akë gjukim edhe në akë gjukim një në rëndit, besimi fmis, kontaktin, bojtja financiare e tjerë, në rast se nuk zbatuot njëra nga këto pika, automatikisht kemi të drejt të bëjmë kalzim penal në prokuri për shkak se kjo përbën vej për penale. Edhe unë e shdoher ju them qifteve tjeni të vëmendshëm, sepse të rostet e kontakteve ndikojnë prindrit kundër tjetit në mënyrë që fëmijë ta shprehin së kur nuk përdojnë takon me prindin tjetër. Po. Petret, do asha më ndalë tek një piesë, para se më ndalë në base edhe tek shkaku kryesor që për e përmendim që është rathia, në base mos komunikime dhe shumë qka tjetër. A me ndalën që qyshenim edhe në popull shumë shpesh që thonë po tritë po dorëzohen shumë letë po vinë deri tek ndarja ose tek to arsye. A me ndonë që është edhe kjo një shkaktar, a me ndonë që dorëzohen shumë letë, apo tash më kanë ndryshur rrethonat, nuk janë si në të kaluarën, edhe nuk pranojnë base me duru gjithë shka që me kalu një jetë jo të lumëtur? Po, në këndvështrimin e gjeneratave më të vjetër, arëlesh që prapë dhe martesën e kam pasë si një vëlloj misioni jetësor, si një loj detyrimi,
tradicional, po dhe fetar nga njerë, pa tjetër që shqiet si dorëzim i letë, po në është anë kënvështrimin e të rive, kjo nuk është një dorëzim, kjo thjesht është fuqia për me vendosë dhe për me ka një lirë, se me ka një pavarë një farforme. Unë e të gjova, dhe më thonë, gjithë këtë pjesë të argumenteve dhe pa tjetër na me pa tash në terminologjit, në shta edhe teorike, po në aspektin ligjor se cilë janë shkaqet që kena me argumentu ose kena me dokumentu kërkesën për divorc para ligjit, pra ato rënditën realisht, por unë po të ndoj me folje edhe për këtë pjesën çfarë janë shkaqet e kësoj kontratës jo ligjore, po kësoj kontratës emocionale dhe kësoj kontratës psikologjike, mm-hmm. që nga njëherë mund të dallojë nga ajo pjesa e justifikimit atje të asoj kontratës ligjore para organeve të gjyqësisë ose drejtësisë një farforme. Dhe këtu kemi ankesa, nuk e kam më vëmendjen se ma përpara që e kam pas, nuk është më komunikimi mi fillë se ma përpara që e ka qenë, mungon shumë koha e qëndrimit bashkë, ik partneri, shmanget partneri, i zura një foto, i zura një telefonat të dyshim, e zura duke qesh diçka, dhe më thonë, janë këto pjesë, ose nuk më mbështet ai në një debat familjar ku motra e tij së saj ose nana e tij së saj ndonjëri bëri këtë, tha këtë, tha këtë. Domethënë janë disa çështje brenda marrëdhënies dhe brenda çasaj spektrit të quajtur komunikimi mirëfill dhe njëja e nevojave të njëri tjetrit që realisht kur fillojnë me USB, pra të rritësat janë më mosdurues. Dhe në fakt jo vetëm në kontekstin e martesave, jo në kontekstin e divorcës në fakt, por kemi një falloj rritje të mosdurimit shoqëror, në përgjësi, dhe më thonë, aktet ma vandale, aktet e reagimit shpejt, rrahjet për një fjallë goje, therjet, vrasjet, që s'po du me kanalizun dhe shatemen atje, por është një falloj prirje e tilë, që duke tentu me tregu këtë pavarësin e thellë, ne kemi harru që tek e fundit jemi qenje sociale dhe sekreti ose menquria se kapaciteti kryesor i njeriut në këtë rreth social ku jemi dikon ofër 8 miliard njerëz në planet e në shoqëritë tona realisht, pra qëllimi kryesor dhe vedia kryesore do të ishte një inteligjencë emocionale që mundson ndërvarsin, pra bashkëpunimin dhe bashkëveprimin. Pra e shef çfarë përplasë vlerash, dikur ka qenë martesa si një lloj pronësie, domethënë nëse ke qenë martuar je perceptu si një pronë partnerit e ke pranuar fjalën roli qoftë edhe burri si pronë i martesës me detyrimet e veta, qoftë edhe gruaja si pronës e martesës me detyrimet e veta, kurse tani prej kësaj pronësie, se prej kësaj varësie të thellë, kemi përplasje vlerash që tendojnë me çunë në ekstremin tjetër ku është ai termi pavarësi. Unë jam i pavarur, unë jam i pavarur, unë jam i fuqishëm, unë ja dal vet, unë ja dal vet, e kupton? Po qëllimi nuk është dhe finalja nuk është si na kena mja dal vet. Okej, okay, po, kapaciteti për me qenë i aftë, me ekzistu, i pavarur në kuptimin figurativ të fjallës, në kuptimin mësme i shtri dorën kërkojna, në kuptimin mësme u cënu, ekzistenca jote, vetëm nëse ti nuk jemi partnerin, është e bukur dhe shëndechme, po të keq kuptimi termit të pavarësis, ku ne për një fjallë goje, ku ne për një kërkes, ku ne për në ndryshim koncepti a ambicje, vendosim të shkëputimi, është më shumë një refleks ose një reakcion problematik dhe traumatik i shoqërisë si përplasje këtyre po, dyve. Petrit, nëse mundem të pyetë dhe me ndërhyjmë falë shumë diçka në lidhur me këto, mendoj që përmende pra ti që nështë jemi bërë ma pak durushëm edhe ma pak lidhur me këto reagimet. Po, unë e mendoj që, po, flas vetëm për punën e divorceve dhe ju ato që i përmendet e përthirjet e përtu për një fjallë goje, sa të i pajtojnë plëtsisht. Po, përsa i përket divorceve, unë ndoshta mendoj që nëse një qift arrin për me kurorzu dashin e tyre me një martes, po flasim në aspekt ligjor me një nënshkrim, edhe mi lidh punë të bashk, unë po mendoj që nështa edhe nëse vjen puna për një debat ose për një diçka, mendoj që në këtë rast, femrat, kove të fundit, jenë vedisu ma shumë. Edhe për shambull, kemi ma shumë numër të madhë grave të punësume, kemi numër ma shumë që gratë po vazhdo njëtën e vetë, nuk po të cënon vetëm me nejtë shpje dhe mi kry punë të shpisë. Edhe nështa edhe që kjo është një parloj pavarësie që mos më po më ashtu në atë aspektin patriarkal prej onës të burit që okej, qëto janë limitet e mija dhe nëse ti i shkel, dhe unë më divorcu prej te jetë e ke fundet. Unë e kam thonë dhe unë e djerë, alish në Klan Kosova, që divorci nuk u zonë me u konceptu vetëm si dukuri problematike ose negative nga njerë si të në tonë me u trajtu. Divorci është edhe një levizje, pra
progresive, nëse mund ta quaj kështu, mos më keq kuptu, por progresive në kuptimin e të drejtave individuale, në kuptimin e lirive individuale dhe kuptimin e kësaj fuqisë emocionale dhe psikologjike për t'i thënë jo një raporti që neve tham na deformon psikologjikisht. Por prapo tham, unë nuk nisa me analizu këto dukuri sociale vetëm në kuptimin e kontekstëve teorike, në kuptimin aty në farloj kërdizave ligjore se si shpjegon në literatur, por potentoj me e siel ma shumë para opinionit publik ato që dëgjojnë zyrën tenë. Pra, pa tentu me keq kuptu dhe pa tentu me keq interpretu. Pra, unë zyrën tenë nuk kam vetëm pak. Unë në zyrën tem nuk kam vetëm gra që thonë, ej, nuk do e duroj më psikolog dhe ika. Unë në zyrën tem kam edhe bura që thonë, ej, kam qiti dashure tjetër psikolog, do iki. Ndukët po ndërhyrë dikush, o nuk përkuptaj, a mujnë me vazhdua se jo? Po, jo, nuk ndërhyrëtëm veç ku me ditë ndonjë problem rjeti ose diçka. A, okej, ndoshta. Dhe po thonë, kjo është aja pjesa që nuk janë vetëm gratë ato që tani po kanë fuqin psikologjike dhe emocionale edhe ligjore me thonë, ej, unë do ikin nga një lidhje, kemi rastet të shumta që realisht edhe burrat iniciojnë këtë ikje si shkak që realisht kërkesat e tyre, qoftë fizike, qoftë emocionale, qoftë psikologjike, nuk duket se përmbushen më. Prandaj, kjo është ajo pjesa po them që më shumë po dominon ky individualiteti dhe një lloj egocentrizmi, ku personat po njën krenar nësa ata kanë me shku dhe me përmbush vetën individuale, pa filozofi shumë që kapin dimensionet e së armës mesme ose së armës e largët. Pro jemi bërë më shumë tani për tani. Pro nëse knaqem tani, në regull do jetë edhe nëse zdemi martuar dhe nuk do shkaj a emisioni i qenit prend ose qenit kërë familjar pas disa kosh. Pro kjo është aja falle pjesa që po vrejë televizijës e ndryshim që pastaj shkakton realisht këto ndryshime të mëdha në këtë boshje e tërë të martesës ose të familjes. Po, nëse mundem, zonja avokate, kam një pyetje për ty, lidhur me këto, e përmendi pra edhe Petriti pak a shumë lidhur me këto kërkesat që po kanë zyre dhe meshku që tash ju ka hub durimi edhe thonë, okej, po du mundo psikolog pej saj se suhi me duru ose edhe anasil tas pej grave, po du me të pyetë kërkesat të kjo kove të fundit, përmend që është një numër më i intensifikuar i kërkesave për divorce, që po divorcohen, cilat janë nga cila anë po vinë kërkesat ma shumë për divorce këto kove të fundet? Të qëmë, të është ta fakti që unë jam grua në avokate, mandej grua nënë pashorte, vjerë, vjëshe, i kom gjitha rullet, do me thonë, zdinë, zyren time trokesin ma shumë trokosin, ma shumë gra, po kjo nuk do në të thotë përshkak se kum posë raste edhe që kam shkurërzu edhe burra, me kërkesë që kam qenë përfaqësuese e burrave, ma dje, ju si grua këtë e bëj kështu parazotit të dy rastet, kur ka edhe burri dhe gruja, për kundër fakti që ne ligjërisht nuk jemi as të obliguar, ma dje nuk lejohet kontakti me palën e këndërt, unë gjithmonë provoj bëj përpjekje në mos para se të qohet pa dia, do me thonë nësë po ka mundësi ndë një rikëthim në martes, ma dje të rastet kër burrat më kanë ofrue për t'i përfacun që katë, e kumë po një vendosëmëri edhe një jo arsueshëmëri te për të modet grave që mës t'ju këthejen aty në burrat. Arsuet pëse nuk e di. Po. Përshkak se arsuet qëfare i plasojnë ato, nuk jo në arsue. Për shambo, fjallë avjen, qka do që thotë, thëtë burë jam kur nervozohet të thënë, thëmë t'i qka gjësën dhe shpe, i thëmë njëjtë bënë edhe burëm, burë jam e bënë këtë, njëjtë i thëmë edhe unë, përshkak se nëse ti e në martes, doshtë pa doshtë, nuk po thëmë takë, nuk po duhet të kuptojnë shikust, po thëmë pranën e dhunën, po vetë fokëci që ti e në martes, ti ke pranu t'i qka të personalitetit të ti, edhe një kosisht edhe i ka pranu tonin. Pra ndaj nëse ka mundësi të evituen, Petrit e shumë mirë i përmeni me detale këto situata, është mirë të evituat përshkak se unë i thamë zyren këtu e kam nuk e levizi kur do që të veni, unë e prapë muj me ardhë, por është mirë pak të numërani dherin 10, nështë do me thonën pak pendoheni edhe rikëthejerin më atis. Ma ndaj ka arsye si do mos të gratë, si të vinë zyre, me njëherë nuk e gjojnë problemin takë kështë bashorti,
pëj përkroa, pës pëj përkroa, po në dërë arsyet e ndërlidhin mandej me vjerri, e ndërlidhin me konata, me motra, që në mendej që këto nuk duhet të hynë në këtë mes, sepse të ke fundit ti duhet t'ja plasosh bashkëshortit tënë, se une kom këtë ndjesi, këtë raport, sepse nuk është obligu mas një ri, me do është vjerën, vjerit, është poshtë, një këtë moral në brenda njëve një me respektue. Ose kështu që këto qashtje më duken që mund krejt të taj kalonë, por të burat, me qenë se ishte pyetja jote, nuk më kanë do të burat të më thëtë ndo një burë mu, avokata apo më përfatësën, du më shkurëzu se bashortja ime nuk më vlerëson familjen teme, nuk më anderan, nuk më respektuan. Po më thëtë, u minjëran, thëtë nuk flenë me mu, në kuptan nuk e ndonë shtratin me mu, në kuptan është total, do me thonë, ignorante ndaj çdo veprimit burrit, vepron në kokë, në vete, si pas arsyetimeve të tyre. Telefonin, do me thonë, e mban çdo sekund, kështu që këto janë arsyet i cili dorëzohet, apo ndoshta e ka sinceritetin, që thëtë, une nuk thëtë a i pëmë tratën, thëtë po une po vrej, mësë diçka ka jynë mesin tonë, për arsye se ndo një herë ka posë rastë e thëtë, une nuk për një gruën timet cilin e kom posë për 20 vite, se janë shumë interesante këto rastet e reja për mu janë shumë zgjithshme, për rastet kur janë martes 20 vite, 30 vite, ma di kemi rastet kur edhe pas moshës 65 vjeqare, dhe më tonën, kur atëherë mas shumë t'i lidhen bashkëshortet, ka ndodhë dhe ka ndodhë zgjidhja martesës. Për arsye se jeta të regon që me kalimin e kohës, të gjithë morën rrjedhën e vetë, edhe prindrit e dy palve, edhe vëllezrit edhe motrat edhe rrethi, edhe mandej dosh pa dosh, dhe më thonë është personi më i ofert, mendoj nëse ka mundësi të evituen këto imtësira. Po, po. Mirë, zonja Femija dhe Petrit, falënderit shumë që ishit bashkë me ne në këtë pjesë dhe po shpresoj që paka shumë për mes kësaj interviste kemi mujtë me përqu disa mesaje të këshikus tonë. Shumë falënderit që gjdo harin i të gatshëm për ne. Falënderit, knaci e imja. Falënderit shumë. Arta, falënderit shumë, knaci që gjdo harë po diskutojmë tema në interes të publikut kështu edhe tema që janë aktuale edhe që po përfliten ku dënë për media. Po ditara, faleminderit edhe ty që bashkë po gjejmë edhe njerëz kompetentë apo mundohemi me pru ato në mënyrën e temë, me trajtu, në mënyrën sa më të mirë të mundshëm dhe me përfshi të gjitha palët që shikuesim ju sjell gjitha këndet që më mujt me vlerësu ata vet pastaj ka dojnë me zgjedh. Po. Hajde se tash na prat adresa ankesave, kështu që vetëm pas pak vjen adresa ankesave me Arben Ametin, por që fillimisht po i falenderojmë me çton. Hajde, për falenderon mikun të ndorëta. Mikun të ndorëta, mikeshën time. Kikin e falenderoj të butiku Enchante në Prishtin, i cili gjdo mëngjes për kujdeset për veshjen ta, edhe mundini me zgjedhë dhe këpërën gjdo mëngjes, fustane, setet ndryshmet, kompleteve, këmisha, pantola, po qëka do që ju dëni që ju bënë më një sa ma mirë, në rrugën Femi Agoni, mundini me shku mu drejtu aty, edhe pasaj zgjidhja të do që të merë një kitë bukra janë. E tashtë, regjit.